Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Lëngu i qepës me mjalt, kura më e mirë se gjdoj lach në treg. Dysu student nga Shkolla e Lartë, Konja, Guventa, kanë egzaminuar efektet e lëngu të qepës dhe të përzirjes së mjaltit për infekcionet në fytë. Ata e dëshmuan këtë në një projekt shkencor. Projekti i kryer nën konsultimin e mësuesve zgjati 4 muaj, ndërko studentët janë shprehur se rezultatet ishin të mahniqme. Dhe se kjo përzirje ka të reguar efekt shumë më të madhë se sulmin daj bakterjeve me penicilin. Të dy studentët kanë të marë pjesë në projekte të ullumë që më bërshtetën shkendë dhe kanë fituar qmimin më të lartë të konkursit duke u bërë teme medjave turke, edhe më herët ka pasur studime që lëngu i qepës gjatë për zdirjes me mjalt është antibiotik natural, por as njërë deri më tani kjo nuk është dëshmuar shkencërisht në ndë një kongres ndërsa për persona që duan të aprovojnë këtë ilaqë për dhimbjet e fytit, procedura është e thjeshtë që e pacërohe dhe i hapet një vrim në mes, në të futet mjalti dhe më pas lihet disa qaste, derisa a i të shpërndajt në të gjitha fletër zate saj. Më pas a jo shtrydhe dhe lëngu i fituar pihet. Kjo procedur duhet të zdjas dheri sa të vërrehet shërimi dhe duhet të aplikohet një her në dit. Lëngu i qepës për anemin, ullin e sheqerit në gjak. Qepa është një aleate kundër shumë problemeve. Qepa është pjesë të familjes botanike të zambakut dhe njët për vlerat e saj shëndetsore. A ju ka pizkuar ndo një her bleta. Nëse po, duhet të dini që lëngu i qepës ofron një qetëstim të me një hershëm. Vuani nga pa gjumësia, pini lëngë qepë për një gjumë të qetë, jo vetëm kaqë, kombinoni lëngu në qepës me shafranin e indis për një lukur, plot shkëllqim ose nuhas një qepë për qetëstim të me një hershëm kur keni gjak derdje nga hundët. Qepa përmban fenol dhe flavonoid që luftojnë inflamacionin, ulin kolesterolin dhe shërben si antioksidant për shkak të efikasitetit të saj qepa rekomandohet si një kur kunder temperaturës rënjës së flokove për fertilitetin e të tjerë. Sugjerohet të pini një gotë me lëngë qepe, me stomak bosh herët në mëngjes, Nëse ky lëng ju jep ndjesinë e djegjes, atëherë pas lëngut të qepës pini një gotë me ujë të ngrohtë me një lugë me mjalt për të qetësuar fytin. Mos hani dhe mos pini asgjë për të paktën një orë. Të gjitha varietetet e qepëve ofrojnë një larmi ushqyesish që gjithsesi ndikohen nga ruajtja dhe pjekja e qepës. Lëngu i saj është i pasur me vitaminë C, B6, acid folik, kalcium, magnez, hekur, krom dhe fosfor. Kromi cili gjende të kqepa ullë sheqernat në gjak. Lëngu rekomandohet për njërzit të cilët vuajnë nga anemia. Letu hedhim një sy vlerave shëndetësore të lëngu të qepës. Për mirëson, tretjenë. Qepot janë një burim i mirë i fibrës dietike të nevojshme për bakteret e shëndechme të cila gjendë në zorë. Insulina për lëvizet të tyre dhe siguron nivellet e duhura të baktereve të shëndechme duke reguluar tretjen. Mbron kunder allergjive, kërcentina cila gjendet Tek këqepa parandalon azmën dhe alergjin, Ajo përthithet në sistemin tretës dhe qëndron në qarkullimin e gjakut për shumë ko në krasi me kuercentinën që përftohet nga ushqime të tjera. Kundër të ftohtit dhe që regullimeve të frëmë marjes, qepa vjen në ndim kundër të ftohtit dhe që regullimeve të tjera të frëmë marjes vajrat të cilë gjendën të këqepa parendalojnë dhe shpërbëjnë mukusin e akumuluar në rrugët e frëmëmarjes. Ajo është përdoro pre shekuj për të shëruar kolon, bronshitin, blokimin e rrugëve të frëmëmarjes, infekcionet në metabolizëm e të tjerë. Përgatitja, meni një kokër qep dhe ndani në 4-5 pjesë, pjesët i hitni në një kavanoz të mbushur me ujtë të pastër rreth 200 ml. Mbyllën i kavanozin dhe e lini të qëndroj për 8 dirë në djetor në një vënd të erët. Në mëngjes të retëstira e fituar kulohet nga qepa dhe pije teso. Për sëritën i këtë për 20 dit pandër ndërprerje. Lëngu i qepës po ashtu, ndihmojnë për pastrim. Për bërstit e qepës ndihmojnë vitaminën C që të largoj toksinat e dëmshme nga organizmi ynë. Aminoacidet e këti lëngu ndihmojnë në sa më të shpejtë e substancave të dëmshme. Mirë posti pas të ekspertove thuet se lëngu i qepës ka përdorime të jarëzakonshme edhe tek flokët. Jo vetëm përgatimë, qepët mund t'i përdor një fare mirë edhe jashtë kuzhinës, me gjithë se ka një aromë karakteristike që për disa nuk preferohet duket se me anë të vlerave të tyre kanë gjetur vënd edhe në trajtimet e bukuris, shpesh përdoret si një kur naturale për të rritur flokët dhe për t'i bërë ata në më të shëndechëm, por a është vërtet efektive përdorimi i lëngu të saj në flokët tuaj, qëfar në thonë ekspertët dhe qdo pyetje që mund të kene lidrë me përdorimin e qepës di një kur naturale, ne do t'ju shpjegojmë në këtë artiku. Me gjithë studime dhe të dhënat mbi këtë qështje janë të pakta, disa të dhëna egzistojnë, Një studimi kohëve të fundit zbuloj se aplikimi regullt i lëngu të qepës në rënjët e flokove ndihmon në rritin e tyre. Pjesë marsit në këtë studim përdorën lëngë qepe për të luar flokët e tyre dy herë në dit. Nga 23 pacient që aplikuan trajtimin 20 pësuan në rigenerim të flokove pas dy muesh përdorimi. Mund të luftoj thinjat. Shqufuris si një përbërës kryesor në rigenerimin e flokove, mundet që të luaj një rol edhe të këthinjat. Ndërsa plakemi, radikalit e lira mundet të dëmtojnë flokët duke shkaktuar humbje të dendëstisë së tyre, si edhe humbje të pigmentit kështu që dalin thinjat. Sqyufuri, rrit prodhimin e kolagenit dhe lufton radikalit e lira, duke lën një efekt parendalues për thinjat. Lufton problemet me skalpin për shkak se lëngu i qepës është një anti-inflamator, natural a i mundet të përdore gjithashtu për të trajtuar skalpin e irrituar të kokës. Një studim të regoj që ekstrakti i qepës i aplikuar në këtë mënyrë të vazhdueshme, pati efekt pozitiv në shërimin e skalpit me probleme, Me gjithse ekspertët nuk janë ende të stigur të vjefikasiteti 100% të këti lëngu në rritin e flokove apo daljen e flokove të rinjë, gjithse si duke që një trajti me bazë naturale gjithse cili mund të aprovoj. Mjafton që të qëroni 4 qepë, të aprini në copa të vogla dhe më pas të shtypni mirë për të nëzirë lëngun ose mund të shtrythni dhe të merë një lëngun për të aplikuar më pas të në të gjithë zonën e skalpit të kokës me lëviz dhe rethore. Lërë një në kokë dheri sa të thaj dhe më pas mundet të ashtë pëlani. Ky trajtim duhet përdoru për disa muaj e reshtë, ndaj për të mposhtur erën mund të shtoni disa pika, vaj esencial rozmarine, lavande ose trëndafili. Nëse doni të dëgjon një video tona që ne postojmë, Gjdo dit kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona nështë i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.